Mirëmëngjes, shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Pas varrimit të mbretëreshës Elizabeta II, prezidentja Vjosa Osmani ka udhëtuar për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku do të marrë pjesë në pritje në zyrtare të organizuar nga prezidenti Biden në sesionin e 77 Asamblesë së Kombeve të Bashkuara. Gjatë kësaj vizite, Osmani pritet të zhvilloj takime me krerë të delegacioneve të shteteve pjesëmarrëse në sesion e Asamblesë së Kombeve të Bashkuara, zyrtar të lartë amerikan dhe udhëheqës së organizatave ndërkombëtare, njofton kështu zyra e presidentes. Kuvendi i Kosovës përmes një njoftimi për medje ka për të ditur se sot në Kuvendin e Shqipërisë do të nënshkruhet memorandum bashkëpunimi midis Kuvendit të Kosovës dhe atij të Shqipërisë. Sipas njoftimit, memorandumi nënshkruhet në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë në Tiranë orën 12. Pas nënshkrimit të memorandumit, kryetarët Konjufca dhe Nikola do të mbajnë konferencë të përbashkët për medje. Dje gjatë ditës mediumi në Shqipëria, 2 News raportoi si një vit më parë, ishte planifikuar një atentat kundër kryeministrit Kurti, më pas Ismet Haxhës, ish antari të shërbimit informativ të Kosovës, si dhe kundër Gjavit Halitit, deputetit të Partisë Demokratike të Kosovës. Nga zyra kryeministrit kanë bërë të ditur se kreu i qeverisë ka qenë në dieni të një plani për atentat kundër tij në vitin 2021. Kurse Gjavit Haliti ka deklaruar për medje se kjo nuk është hera e parë që është planifikuar vrasja e tij. Ndër të tjera, ai thot se ishte informuar nga policia Kosovës për rrezikun që i kanosej. Krejt kjo situatë vjen pas rrjedhjes së informacioneve si pasojë sulmeve kibernetike në Shqipëri, për të cilat qeveria shqiptare akuzoi drejt për drejt Iranin dhe ndërpreu marrëdhëniet diplomatike me këtë shtet. Ministri i Punëve të Brendshme Gjelal Sveçla ka njoftuar se dje një oficeri të policisë së Kosovës i nacionalitetit serb i është djegur vetura me tabela legale RKS. I pari MPB-s thotë se kjo është një ftesë e hapur për të luftuar institucionet e Kosovës. I kërkojmë Vučićit të ndalojë së mbështeturi aktet e dhunshme dhe terroriste kundër qytetarëve besnik të RKS-s, shkroi ai në rrjetin social Twitter. Kryeministri Albin Kurti ka emëruar Ardita Sinanin, këshilltare politike për Preshev, Medveç dhe Bujanoc. Ky është hapi i parë drejt themelimit të zyrës për Preshev, Medveç dhe Bujanoc në kuadër të zyrës së kryeministrit. Kjo zyrë do të jetë në funksion të përmirësimit të gjendjes së shqiptarëve në këto komuna, ruajtjen e marrëdhënieve të mira dhe shtimin e bashkëpunimit institucional për mbrojtjen dhe avancimin e të drejtave të tyre, thuat në njoftimin për medje të zyrës së kryeministrit të Kurti. Bordi i Radio Televizionit Publik të Kosovës ka aprovuar propozimin e drejtorit të përgjithshëm Shkumbin Ahmet Gjekaj për emërimin e Arta Avdiut në pozitën e ushtruesës së detyrës së drejtoreshës së Televizionit të Kosovës. Avdiu është pjesë e RTK-s që nga viti 2001, ku është angazhuar fillimisht si gazetare e më pas redaktore programit në redaksinë e dokumentarëve. Gjatë kësaj periudhe është shpërblyer me disa çmime për raportimet e saj. Të duar shikues, ishte kjo të rap për këtë edicion të lajmeve. Bashkë me informacione më treja, do të takohemi në edicion në orës 9. Mirupafshim.